Mirëmbrëma të gjithëve nderuar shikues, ky është edicioni qendror i lajmeve, si gjithmonë drejt për së drejti në News24, në studio jam me kolegun Edvin Parruca. Mirëmbrëma Parruca. Ola, mirëmbrëma, jemi me Ola Bruko në studio, ndër të tjera do të ndjekim. Kryeministri Edi Rama shpreh ngushëllime për familjarët e shoferit të ministrit Xhafa e gardistit Shkëlzen Qordja. Rama akuzoi opozitën se përdor politikisht vetvrasjen për të sulmuar ministrin e brendshëm dhe qeverinë. Partia Demokratike i bën thirrje presidentit Ilir Meta të mos i hap rrugë ligjit që lejon prishjen e teatrit kombëtar. Deputetët e Partisë Demokratike firmosën peticionin, me anë të cilit do të kërkohet kthimi i ligjit nga presidenti. 4 pako tritoli janë zbuluar në një kovë boje në ambientet e një kompanie që merret me prodhimin e plastikës në Durrës. Policia arrestoi menaxherin Agron Kryeziu dhe shpalli në kërkim pronarin italian të kompanisë. Arratisja si në filmat aksion nga një burg në Paris. Një i dënuar për një grabitje me armë, gjatë së cilës u vra një polic u arratis nga burgu pasi një helikopter ul në oborin e institucionit ku vuante dënimin. Kjo është arratisja e dytë për 46 vjeçarin. SBA është përfshirë nga protestat kundër politikës ashpër të presidentit Trump ndaj emigrantëve. Protestuesit kërkuan bashkimin e fëmijëve me prindrit në kufi, duke denoncuar faktin se rreth 2000 fëmijë mbeten ende të ndarë. Rusia eliminon Spanjën, shkon në çerek finale, fituesja u përcaktua pas goditjeve të penaltive ku rusët u treguan më të saktë pa gabuar asnjëherë. Ishin disa prej zhvillimeve kryesore, ndalemi tani gjerësisht. Kryeministri nga Korça foli për vdekjen e gardistit të Shkëlzen Qordja. Rama akuzoi opozitën se po përdor politikisht vetvrasjen për sulmuar ministrin e brendshëm dhe qeverinë. Por për Partinë Demokratike Edi Rama mbron atë që opozita i quan vrasje mafioze. Vdekja e gardistit Shkëlzen Qordja nxiti jo vetëm reagimin e fortë të opozitës, por edhe të kryeministrit, i cili foli për herë të parë për ngjarjen e ndodhur një ditë më parë brenda ambienteve të Gardës së Republikës. Si mund i thuash dy prindërve ta vran mafiozët djalin, kur djali në kushte të një gjendje që s'ka se kush ta shpjegoj tjetër dhe ai vet tani më nuk është më vetvrasje. Po si mund t'ja bësh këtë në mexhlis, një familje? Po kjo është një gjë që nuk mund të perceptoj asë në Shqipërinë e mesjetës. Edi Rama akuzoi opozitën se po përdor vetvrasjen e shoferit të ministrit të brendshëm për të sulmuar politikisht jo vetëm Fatmir Xhafën, por edhe qeverinë. Përfshirja e tij në skenar fantazie makabër për të goditur ministrin e brendshëm, për të goditur qeverinë, është i neveritshëm, është i turpshëm, është një tjetër shembull i një vështirësie të jashtëzakonshme dhe artificiale, në cilën gjendet hapësira e debatit politik, që karakterizoi edhe gjithë procesin për të marrë më në fund datën për çeljen e negociatave me Bashkimin Evropian. Por demokratët nuk nguruan të kundërpërgjigjen akuzave nga Selia Blu. Me Edi Ramën kryeministër, dyert e Evropës do të vazhdojnë të jenë të mbyllura edhe qershorin tjetër. Edhe për faktin se për të fshehur një vrasje mafioze, Edi Rama ka marrë publikisht rolin e kryeprokurorit, duke paracaktuar se vrasja mafioze ishte vetvrasje me 3 plumba. Edhe Lëvizja Socialiste për Integrim ngriti pikpyetje rreth ngjarjes. Çfarë sikleti të madh ka kryeministri, i cili nxiton të bëjë rolin e hetuesit dhe kryeprokurorit, shkruajti Petrit Vasili në rrjetet sociale, pasi Edi Rama ngushëlloi familjen e gardistit të ndjer dhe sulmoi opozitën për përdorim politik. Familja e gardistit Shkëlzen Qordja kërkon nga politika që të ndalen komentet dhe deklaratat për vdekjen e njeriu të dashur. Është e pabesueshme për ne që në kushtet e një tragjedie familjare që nuk jurohet as hasmit, të na duhet të përballojmë edhe shkelmat e politikës mbi trupin pa jetë të djalit dhe vllait ton që e kemi në mes të shtëpisë. Kur s'ka fjalë dhe ngushëllim për ne sot, detyrohemi nga këto shkelma e gërsirash të gjejmë fjalë për të bërë deklarata publike si familje. Por fatkeqësisht nuk kemi asnjë rrugë tjetër përveç se t'i drejtohemi publikisht politikanëve që të na lënë të qajmë njeriun ton, të mos shkelin mbi çdo ligj e zakon, duke bërë atë që as gjaksi i kanunit nuk e ka bërë kurrë për viktimën e tij. U lutemi mos e rëndoni djalin dhe vllain ton me fantazi dhe fabrikime për qëllime tuaja.
për shpirtin e zi që ju shtyn në të tilla akte njerëzore nuk është fajtori shtrenjti ynë dhe zia jon delet e pronë për supet e familjes sonë të thjesht. Prindrit dhe vëllezërit e të ndjerit shkëlqen Qordja, përfundon mesazhi i familjes së gardistit. Policia e Durrësit sekuestron 4 pako të mbështjellja me letër plasëse të dyshuar 3 ton në prangat e policisë ka rënë menaxheri i firmës Agron Kryesdiu, 28 vjeç, banues në Durrës, ndërsa shpallur në kërkim pronari i kompanisë shtetazi italian me iniciale EB, 43 vjeç. Sipas saj, pakot ishin të lidhura me 2 fije teli të veshura me kapsolla të montuara. Lëndët plasëse janë gjetur brenda një kove plastike me bojë, pas kontrollit të ushtruar një kompani e cila merret me prodhimin e profileve plastike. Ndërkaq të akuzuarit do të hetohen për veprat penale, trafikimi i armëve dhe i municionit, fshehja e të ardhurave, punësimi paligjshëm gjithashtu. Partia Demokratike i bën thirrje presidentit Ilir Metat mos i hap rrugë ligjit që lejon prishjen e teatrit kombëtar. Deputetët e PD-s firmosën peticionin me anë të cilit do të kërkohet kthimi i ligjit nga presidenti. Vokshi tha se ligji për teatrin është një akt mafioz dhe antikushtetues. Aktorët kanë nisur firmosin e peticionit përmes së cilit i bëhet thirrje presidentit Ilir Meta që të mos dekretojë projekt ligjin për shëmbjen e teatrit kombëtar. Deputetet Albana Vokshi dhe Dhurata Çupi ishin të parat nga radhët e demokratëve, të cilat hodhën firmat dhe i kërkuan kreut të shtetit të reagojë. I bëjmë thirrje presidentit të Republikës, zotit Ilir Meta, të mos i hap rrugë këtij akti antikushtetues, që grabit shqiptarët dhe pasuron mëtej Ramën dhe sekserin e tij Erion Veliaj për të pasuruar mëtej me para të krimit, të drogës dhe të korrupsionit. Demokratët i bën thirrje jo vetëm qytetarëve, por edhe kolegëve socialist të dalin në mbrojtje të artistëve. Janë rreth 8.000 metra katror, të cilët Edi Rama me këtë akt antiligjor, antikushtetues, për të mos thënë të pamoralshëm, do t'ia japi kompanisë Fusha për të ngritur 6 kulla të larta, 3 prej të cilave bihen në territorin që i përket teatrit kombëtar, gjë që nxjerr edhe zbuluar edhe mashtrimin e Edi Ramos dhe të Erion Velis, që nuk do preket asnjë centimetër i sipërfaqes që i takon teatrit kombëtar. Mosdekretimi i projektligjit nga presidenti i Republikës do të ndalte vetëm për pak kohë hyrjen në fuqi të ligjit, pasi mazhoranca mund ta kalonte sërish në parlament me forcën e kartonave. Partia Demokratike akuzon ministrin Bushati për emërimin e familjarëve të ish byros politike në poste diplomatike. Deputetja Dhurata Çupi tha se nuk është rastësi që mbesa e Hysni Kapos, dhëntri Rita Markos dhe dhëntri Lenka Çukos janë emëruar ambasador në Suedi, Izrael e UNESCO. Ministri Ditmi Bushati zbaton të njëjtat kritere siç bënte dikur i atin diktaturë, duke emëruar familjarët e ish byros politike në poste të rëndësishme diplomatike. Rasti i fundit është ai i emërimit të ambasadorit të Shqipërisë në Suedi, të Virgil Kules, dhëndri i Rita Markos. Ky emërim nuk është i rastësishëm. Mbesa e Hysni Kapos është emëruar ambasadore në UNESCO, dhëndri Lenka Çukos ambasador në Izrael. Për të rinj që nuk i njohin, këta janë njerëzit që bashkë me Enver Hoxhën burgosën dhe vranë kundërshtarët e regjimit tyre gjakatar, shtypën dhe sunduan për gati 5 dekada shqiptarët, duke na varfëruar deri në mjerim, duke na grabitur pronën, duke na mohuar të drejtat dhe identitetin ton europian. Asnjë nga këto emërime nuk është rastësi. Edi Rama e konceptoi rilindjen si bashkim mes krimit dhe pinjollëve të funksionarëve të regjimit komunist. Partia Demokratike nuk do të njohë asnjë nga emërimet e lidhjeve të Edi Ramës me diktaturën komuniste dhe krimin. Partia Demokratike, si një alternativë e rinisë, do t'i hapë rrugën të rinjve shqiptar për një Shqipëri si gjithë Europa. Qeveria ka vendosur se objektiv ofrimin e 25.000 vendeve të reja të punës përmes zyrave të punës. Gjatë qëndrimit në Korçë, kryeministri Rama ishte në Voskopoj në kuadër të projektit 100 fshatrat, ndërsa gjatë panajirit të punës në Korçë, kreu i qeverisë tha se ka vende pune në çdo zonë të Shqipërisë dhe se objektivi i qeverisë për 25.000 vende pune është i arritshëm.
Gjatë qëndrimit në Korçë, kryeministri Rama i shoqëruar nga anëtarë të kabinetit, biznesmenë e investitorë, ishte në Voskopoj në kuadër të veprimtarive promovuese që zhvillohen si pjesë e programit 100 fshatrat. Përmes një panajiri ku janë prezantuar produkte tradicionale të zonës si dhe alternativa turistike të saj, Voskopoja u shpalou si një nga destinacionet e rëndësishme të vendit me një ndërthurje të elementëve atraktiv. Veprimtari të tilla që i shërbejnë një zhvillimi të qëndrueshëm rural, sipas ministrit të bujqësisë Niko Peleshi, do të zhvillohen në të gjithë vendin. Synojmë që të ndërtojmë një model zhvillimi në këto 100 fshatra, pra të bëjmë ato modele që do të reflektojnë dhe në fshatra të tjera në gjitha hapësirën rurale të Shqipërisë. Dhe kur themi zhvillim, e kemi fjalën për gjithë komponentët e zhvillimit, nga infrastruktura, shërbimet publike, ujësjellsi, kanalizimet, rruga, që është pjesa, si me thënë, pjesa që konsumon dhe më tepër para dhe pjesa me vështirë, por nuk mjafton. Për këtë arsye duam që krahas infrastrukturës së rëndë të zhvillojmë edhe atë që quhet diversifikimi i ekonomisë në hapësirë rurale, pra agroturizmin dhe festat tradicionale apo produkte tradicionale të këtyre fshatrave. Më tej, kreu i qeverisë u ndal dhe në panairin e punës që u zhvillua në qytetin e Korçës. Nga ky panair, kryeministri tha se kishte vende të lira të punës në çdo zonë të Shqipërisë. E vërteta e thjeshtë është që në çdo bashki ne kemi vende të lira pune dhe objektivi ynë për të arritur 25.000 punësuar vetëm nga zyrat e punës është një objektiv që është qartësisht i arritshëm dhe muaj pas muaji, sipas atyre targeve të vëna, zyrat e punës përgjigjen me rezultate konkrete. Panairi u mirëprit dhe nga të rinjët e Korçës, të cilët e shikojnë këtë si një mundësi të mirë punësimi. Faktikisht jemi të sapo diplomuara edhe është një mundësi shumë e mirë për ne që të njihemi me tregun e punës. Më duket tepër interesante, kanë hyrë disa firma të reja, ofrojnë shumë vende të mira pune, sidomos dhe për studentë. Mundësi e mirë punësimi do të jetë edhe për të ndarmatosur. Qeveria ka vendosur si objektiv ofrimin e 25.000 vendeve të reja të punës vetëm përmes zyrave rajonale të punësimit në të gjithë vendin. Urdhri i stomatologut të Shqipërisë apelon gjithë pacientët të bëjnë kujdes nga stomatologët që vinë nga vende të ndryshme të Europës, pasi në shumicën e rasteve janë të palicencuar dhe punojnë në informalitet. Kreu i urdhrit të stomatologut Nikol Deda, gjatë një interviste për News24, paralajmëron fillimin e kontrolleve në të gjithë vendin. Shqiptarët duhet të bëjnë kujdes nga klinika dentare ku shërbejnë mjek të huaj. Shpesh ata janë mjek të palicencuar, të cilët vinë në Shqipëri pasi e kanë të pamundur të ushtrojnë profesionin në vendet e tyre. Lajmin e bën të ditur vetë kreu i urdhrit të stomatologut në Shqipëri Nikol Deda, i cili apelon pacientëve të tregohen shumë të kujdesshëm kur frekuentojnë klinika ku punojnë stomatolog të ardhur nga vende të ndryshme të Europës. Çdo mjek i huaj duhet jetë i licencuar në Shqipëri kur kryen shërbime dentare. Dhe në rastet kur nuk ka licencë këtu, qytetari është i pamorojtur nga kish ushtrimi i personit. Sipas Nikol Dedës, presidenti i urdhrit të stomatologut në Shqipëri, nuk kanë munguar dhe rastet kur pacientët e kanë pësuar nga mjekët të cilët nuk janë të pajisur me lejen e ushtrimit të profesionit, ndërkohë që ushtrojnë profesionin në mënyrë të paligjshme. Ne i bëjmë thirrje qytetarëve të jenë të kujdesshëm për investimin në fushën e shëndetit oral, për mirëmbajtjen e dhëmbëve të gojës, të jenë të kujdesshëm përpara se të kryejnë një proces në klinikë, të interesohen ku shkojnë, të cili mjek, çfarë kualifikimi ka, sa është i formalizuar në tregun dentar, si është i licencuar. Urdhri i stomatologut në Shqipëri pritet të nisë kontrolle masive në të gjithë qytetet e vendit, pasi ka ende klinika dentare të cilët ushtrojnë aktivitetin në mënyrë të paligjshme, duke rrezikuar kësaj seriozisht pacientët që frekuentojnë stomatolog të paformalizuar në tregun dentar të vendit. Urgjencat kirurgjikale do të përballen një herë në javë, do të përballohen një herë në javë nga Spitali Shef Qendror në kryeqytet. Drejtori i urgjencës kombëtare bëri të ditur se përmes këtij riorganizimi do të lehtësohet fluksi në QSUT dhe do të ofrohet një shërbim më cilësor për pacientët.
Një herë në javë, të gjitha urgjencat kirurgjikale do të zhvendosen tek sanatoriumi. Drejtori i urgjencës kombëtare sqaroi se riorganizimi i shërbimit të urgjencës synon shpërndarjen e ngarkesës së punës në të gjitha spitalet universitare dhe ofrimin e një shërbimi sa më cilësor për pacientët. Duke filluar nga muaji korrik, datë 4, çdo të mërkur, pra 4 herë në muaj, urgjencat kirurgjikale do të përballohen nga Spitali Universitar Shef Qendroqi, i cili tashmë është gati për pritjen e të gjitha urgjencave kirurgjikale. Për këtë janë marrë të gjitha masat për numrin e sallave të operacionit, të nevojshme për praninë e të gjithë specialistëve si kirurg, anestezist, instrumentist dhe personel mbështetës të sallave të operacionit. Po jo të gjitha rastet e urgjencës do të referohen në sanatorium, pavarësisht ditës. Nuk do të dërgohen në urgjencën kirurgjikale të Spitalit Universitar Shef Qendroqi rastet e rënda që kanë nevojë për shërbime të specializuara. Rastet të sjella me helikopter do të zbresim gjithmonë në QSUT, sepse aty është pista e helikopterit dhe do të shoqërohemi pastaj me autoambulanca drejt Spitalit Universitar Shef Qendroqi. Nuk do të dërgohen gjithashtu djegjet që i përkasin plastikës, obstetrik ginekologjisë e tjerë. Drejtori i urgjencës kombëtare, institucion që do të menaxhojë riorganizimin e urgjencave, i bëri thirrje qytetarëve të drejtohen urgjencës kombëtare duke telefonuar në numrin 127, pasi kështu do të drejtohen saktësisht për të marrë shërbimin e duhur për çdo rast. Sindikata e Arsimit në Shqipëri akuzon qeverinë për shkatrimin e arsimit profesional. Në Vrus Kapteli, në një intervistë për News24, teksa akuzon qeverinë për premtimin e pambajtur për rritjen e pagave, apelon të tregohet vëmendje ndaj arsimit në Shqipëri. Kreu i sindikatave të arsimit në Shqipëri në Vrus Kapteli, në një intervistë për News24, akuzon qeverinë për shkatrimin e arsimit profesional dhe arsimit parashkollor, pasi arsimin profesional e kaloi fillimisht tek Ministria e Punës e tashmë tek Ministria e Financave, ndërsa atë parashkollor po ja kalon qeverisjes lokale. Ajo që ka bërë qeveria për arsimin këto vite është një shkatrim i arsimit, po të thoshim me këtë term, për vetë shkakun që sa po erdhi ministria me gjithë kundërshtimin e fortë sindikatës tonë, por ne ishim një zë i vetëm në ato komisione, u shkëputën arsimin profesional nga Ministria e Arsimit dhe e kaluan tek Ministria e Punës. Dhe mas 4 vitesh, Ministrinë e Punës për çudi të gjithëve e shkrim fare dhe tani arsimi personal ndodhet te Ministria e Financave. Dhe shkëputën arsimin parashkollor nga Ministria e Arsimit dhe po e kalojnë atë në pushtetin lokal. Për mendimin tonë si sindikat, këto nuk do të sjellin produktivitet dhe nuk do të sjellin asnjë të mirë për rritjen e cilësisë së mësimdhënies dhe për një arsim cilësor. Një shqetësim tjetër për mësuesit sipas Kaptelit është dhe premtimi pambajtur për rritjen e pagave me 40%. Është premtuar për këtë 4 vjeçar që pagat e mësuesve do të rriten deri në 40%, por ajo që pritet të bëhet së shpejti do të jetë vetëm një 5%. Ne kemi denoncuar këtë edhe në media që edhe pse është premtuar 40% e rritjes pagës për 4 vjet, nëse do të ndajë kjo proporcionalisht, të paktën këtë vit duhet kishte një rritje prej 10% të pagave. Kreu i sindikatave të pavarura të arsimit në Shqipëri kërkon vëmendjen e qeverisë ndaj arsimit si e vetmja rrugë për zhvillimin e vendit. Ta shikoj arsimin si prioritet të zhvillimit të vendit. Nuk ka asnjë mundësi tjetër që vendi ynë të zhvillohet nëse nuk do të jetë prioritet të zhvillimi dhe rritja cilësore e arsimit. Kapteli i bën apel të gjithë mësuesve të Shqipërisë mos t'i binden urdhrit të bashkive për lyerje klasash nga ana e tyre, pasi sipas tij ka informacione që për mungesë fondesh që bashkitë duhet i kishin planifikuar në buxhet, tashmë po tentojnë të detyrojnë mësuesit për të kryer shërbime në kuadër të përgatitjeve për vitin e ri shkollor. Prej një korrikut ka hyrë në fuqi aboneja e personalizuar, e cila përmban fotografinë dhe numrin e kartës së identitetit të personit që disponon. Qytetarët të Tiranës thonë për News24 se ky ndryshim nuk ka krijuar konfuzitet për ta dhe se është një formë që shmang abuzimet. Formati ndryshuar i abones për transportin urban në Tiranë ka hyrë zyrtarisht në fuqi. Data shënon një korrik dhe duke nisur nga sot, qytetarët nuk mund ta përdorin abonen nëse ajo nuk përmban 2 të dhëna shtesë, fotografinë dhe numrin e kartës së identitetit. Po si e kanë pritur qytetarët e Tiranës këtë ndryshim?
Në ditën e parë të aplikimit të abonesë personalizuar, qytetarët nuk duket të kenë pasur probleme. Një pjesë e tyre shprehen se ky ndryshim duhej bërë pasi përdorimi i abonesë së vjetër krijonte mundësi për abuzime. Ma nuk më duket ndonjë gjë, po derisa e kanë nxjerrë, normale. Do t'i përshtatemi. Qytetarët udhtojnë me aq sa paguajnë. Edhe ajo ishte e para ishte abuzim, me një kartë mund të udhtoshin shumë persona. Në fakt nga një anë mirë ishte ta përdorni se nuk kanë njerëzit. Është më në rregull kjo, me fotografi. Po atëherë merrsh abonentate unë, hypsha në autobus, është më në rregull kjo. Po ka edhe nga ata qytetarë që nuk u pajisën asot me abonenë personalizuar, pasi në mungesë të informacionit nuk ishin me vete fotografin apo kartën e identitetit. Po s'na e dhanë dashkan fotot, po nuk e dinja, ja tashi. Ja me këta të mirën do të vesh. Aboneja e re nuk do të tregtohet më nëpër autobus, siç është bërë më parë, por vetëm në pikat e përcaktuara nga Bashkia e Tiranës. Pas rekonstruksionit të autostradës Tiranë-Durrës, autoriteti rrugor shqiptar njofton fillimin e punimeve në një tjetër segment. Ditën e hënë orën 6 të mëngjesit do të fillojë ndërhyrja për rehabilitimin e segmentit rrugor dhe gëzimi i vor fabrika tullave në kuadër të projektit të mirëmbajtjes. ARSH dhe policia rrugore e paralajmërojnë drejtuesit e mjeteve për devijimin e trafikut. Trafiku i mjeteve të rënda që vijnë nga veriu në drejtim të doganës së Tiranës do të vijojë normalisht nga fushkruaja në dogan dhe do të kthehen përsëri nga njëjti segment rrugor. Trafiku i mjeteve të rënda nga veriu në drejtim të portit të Durrësit dhe jug do të përdorin segmentin Fushkruj-Kamës, mjetet e transportit të udhëtarëve në të dy drejtime do të përdorin segmentin e rrugës së aeroportit të Rinasit dhe mbikalimit të Kasharit. Do të shkojmë live tani përpara teatrit kombëtar, është Jorida Tabaku, e ndjekim. Shumë vjetra këtij qyteti, Tabaku dhe Turdiu. Shumë afër vendit këtu ku jemi, ka qenë dyqani i vjetër i gjyshit tim, që në nëntor të 44-s filloi të shëmbej. Shumë afër ka qenë dhe Bashkia e vjetër e qytetit, që po në atë vit filloi të shëmbej nga regjimi komunist. Pak nga pak regjimi komunist fshiu çdo gjë në këtë vend. Më pas, mbas vitit 2000, filluan të fshihen edhe ato pak gjëra tjera që kanë mbetur. Unë nuk e di nëse ju kujtohet kinemaja e vjetër e qytetit, nëse ju kujtohen rrugicat vjetra të këtij qyteti. Çdo gjë pak nga pak filloi të fshihej dhe po ngrihen kulla të larta. Unë dua një qytet ku fëmijët e mi nesër të rriten dhe të kuptojnë që Tirana ka identitet. Që Tirana është ajo që është. Që Tirana është ajo që është sepse ka dhe një vlerë historike, se ka disa ndërtesa të vjetra, ndoshta edhe të shumtuara, po që mbartin histori më vetëm. Kam dëgjuar këto ditë çdo që flet dhe del kundër teatrit që do sulmohet. Jam e sigurt që edhe ne që do flasim këtu patjetër do sulmohemi. Kam dëgjuar që të thonë që nuk shkojnë njerëzit në teatr. Në fakt unë shkoj edhe kam shkuar në këtë godinë, ndoshta s'ka pasur dhe ngrohje, ndoshta nuk ka qenë kushtet optimale, ndoshta dreqje e mori edhe për fajin ton, që ndoshta s'kemi bërë maksimumin e mundshëm për të investuar në këtë ndërtesë, po a ja vlen ta shëmbim se nuk e mirëmbajtëm dot? A e shëmbëm stadiumin para 2 vitesh në ethet e Europianit? Unë fakt shkoj edhe në stadium. Sot nuk është ma stadiumi. Në fakt, shumë gjëra që kishte qyteti deri dje nuk ishin. Qyteti pak nga pak po zhduket. Qyteti pak nga pak po shitet. Në fakt, pak nga pak po falet. Më drejtuan disa pyetje mua dhe kolegu tim Gurakuqi që kemi ardhur sot këtu dhe përgjigja për të gjitha në fakt ishte retorike. Përgjigja për të gjitha është jo. Unë kam reaguar në datën 8 qershor, kur për herë të parë doli ligji dhe u publikua online. Unë dhe deputeti Albana Vokshi në emër të Partisë Demokratike reaguam dhe e kundërshtuam fort. E kundërshtuam fort për shumë arsye. Së pari, historia e ligjeve që vinë në parlament me emra biznesmenësh duhet marrë fund. Nuk është parlamenti as zyrë tenderash, as zyrë koncesionesh. Historia që kryetari i bashkisë ka frikë ta firmosi vetë dhe sjell që të ketë mburoj nesër parlamentin, sepse e di që kjo është marrëveshja më e dyshimt, kjo është marrëveshja dhe afera më e madhe që mund të ekzistojë dhe e di që është i pambrojtur po ta firmosi vetë. Dhe si frika cakja sjell parlamentit për ta firmosur. Kryetari i bashkisë e di që prona nuk mund transferohet pa 3/5 e votave dhe votat atje nuk i ka, se Partia Demokratike ka bllokuar në Këshillin Bashkiak. Për shumë arsye këtë ligj e kanë sjellë në parlament.
vetë ligji në relacion e tij jep disa raste se kur është përdorur kjo procedurë herë tjetër. Është përdorur për rrugën e Arbrit, që ka dështuar me emër biznesi, është përdorur për aeroportin e Vlorës, që është në dështim e sipër, dhe jam e sigurt që do dështoj, dhe po përdoret edhe në këtë rast këtu. Prona publike po trajtohet si plaçk, prona publike po ipet një privati, prona publike po falet. Pse? Që të përfitoj dikush që sot është në zyrën e shtetit, që nga 20% që po e kthe në 50% shfitimin e tij. Unë besoj që ka ardhur koha që me reagim qytetar të fortë, ashtu si ai që keni bërë ju këto ditë, neve t'i themi jo. T'i themi ndal prishjes qytetit, rënimit qytetit, t'i themi ndal edhe vjedhjes dhe grabitjes. Ndoshta keni dëgjuar shumë politikanë dhe mund t'jeni zhgënjur, sepse politikanët premtime bëjnë. Por unë ja u them qëndrimin e prerë dhe të fortë Partisë Demokratike, që nga nesër fillon lufta në komisionet parlamentare, për ta ndaluar me të gjitha mënyrat, për t'i bërë njerëzve për ta kuptuar që këtu nuk flasim për ndërtimin e një teatri të bukur, këtu flasim për vjedhje, këtu flasim për grabitje, që këtu nuk flasim për një kryetar bashkie që do të ndërtoj një ndërtesë tjetër të bukur. Këtu flasim për prishjen e të vetmes ndërtesë që ka mbetur. Para pak ditësh unë po lexoja historinë e teatrit dhe në fakt kur u ndërtua këtu, pushtuesit italian e paguan me Napoleona Floriri këtë tokë dhe ndërtuan një ndërtesë publike pushtuesit. Ndërkohë që qeveria shqiptare po sillet më keq se pushtuesit. Këtë ndërtesë publike po e merr, po e shkel me këmbë, historinë e qytetit po e merr, po e shkel me këmbë, thjesht për fitimin e radhës. Teatri është ndërtesa dhe godina e radhës që do prishet. Do vazhdoj Galeria e Arteve, paralajmëruan pak më parë. Do vazhdoj me çdo gjë tjetër që ka mbetur në këtë qytet. Kështu që unë besoj që këtë muaj, që besoj është i fundit në parlament, ku ligji do të diskutohet, të gjithë bashkë të punojmë dhe të gjejmë një mënyrë se si t'i themi ndal dhe stop. Do ta votojmë kundër në parlament, por çfarë do ndodhi nesër? Do ta votojmë kundër në komisione, por çfarë do ndodhi nesër? Edhe presidenti shpresoj shumë që ta kthej dhe unë i bëj thirrje presidentit që ta kthej. Po prap do të vinë në parlament dhe do ta votojnë me forcën e kartonave. Me sa kam kuptuar në këto vite, 5 vite në parlament, nuk e njohin ligjin, nuk e njohin kushtetutën, nuk njohin asë një gjë zyrtare, asë një marrëdhënie ligjore zyrtare që ekziston, por thjesht kanë një dhe vetëm një parim. Kanë vetëm parimin e vjedhjes dhe të korrupsionit. Është shumë e trisht që kemi ardhur në këto moment dhe diskutojmë. Është shumë e trisht për ju që keni javë e muaj, që ndoshta edhe jeni zhgënjur. Por në fakt unë shoh shpresë. Shoh shpresë kur shoh nëna me fëmijë të vegjël këtu, kur shoh djemë të rinj që nuk shkojnë në kafene, po vinë këtu, kur shoh intelektual që vinë këtu, kur shoh njerëz që kanë bërë këtë çështje nga një çështje të vogël lokale në një çështje të madhe. Në fakt teatri nuk është një çështje vogël lokale. Teatri është një çështje e madhe kombëtare. Është pronë e kombit. E na takon gjithë ne, së pari si politikan ta mbrojmë atë, së dyti si qytetar, jo vetëm Tiranës, po të çdo qyteti. I bëj thirrje të gjithë atyre që nuk kanë mundësi të vinë këtu dhe unë dëgjova zotërin që foli përpara meje, të votojnë online. Unë kam njerëz nga Amerika që më kanë kërkuar për të votuar peticionin. I bëj thirrje të gjithë atyre që kanë mundësi që të vinë këtu, të flasin, të ngrenë zërin e të kërkojnë që dhe kjo pjesë e Tiranës vjetër të mos zhduket. I bëj thirrje të gjithë qytetarëve të vinë ta firmosin peticionin, i bëj thirrje ndërgjegjes të çdo deputeti, të majt atë djathtë, të mos ta votojmë një herë të vetme, të mos votojmë për interesat politike dhe partijake, të votojmë për interesa kombëtare siç është teatri. Ju falemnderit shumë që më bët pjesë, ju falemnderit që ndoshta edhe të zhgënjur e keni vazhduar këtë kauzë deri sot dhe do ta mbani gjallë dhe unë jam e sigurt që po të jemi bashkë përtej bindjeve politike, përtej çdo interesi, jam e sigurt që mund ta fitojmë këtë betejë dhe kjo betejë do fitohet. Faleminderit. Ishte Jorida Tabaku, deputete e Partisë Demokratike, janë dhe të tjerë nga Partia Demokratike në këtë protest për t'i thënë jo shëmbjes së godinës së teatrit kombëtar. Tashmë është një peticion i cili po firmoset nga qytetar dhe së fundmi edhe nga deputete dhe Jorida Tabaku e nënshkroi
këtë peticion, ndërsa paralajmëroi se do të nisë që nesër edhe në komisionet parlamentare lufta e vërtet dhe fort për t'i thënë dalë prishjes së godinës së teatrit kombëtar. Ndërkohë vazhdojmë rrjedhën e këtij edicioni informativ. Artistë nga 15 vende të botës patën mundësinë të lënë gjurmë në hapësirat urbane të Tiranës me punimet e tyre morale. Kryebashkiaku Veliaj tha se Moral Fest do të kthehet në një traditë të përvitshme që jep kryeqytetit një shpërthim ngjyrash. Fasadat ngjyrgri të qytetit janë kthyer në vepra arti. Artistë nga 15 vende të botës patën mundësinë të njihen me Tiranën dhe të lënë gjurmë në hapësirat urbane të qytetit me punimet e tyre morale. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj, u njoh nga afër me punët e artistëve në disa rrugë të ndryshme të kryeqytetit, çka i ka dhënë Tiranës një shpërthim ngjyrash. Tirana ka pasur një traditë shumë të mirë nga vitet 2000 deri në vitin 2011 në kohën e Edi Ramës, ku ngjyrosja e pallateve, lyerja e tyre me ngjyra, përcjell diçka ndryshe nga gria që ne kemi pasur trashëgim nga koha e luftës së ftohtë dhe nga gjithë trashëgimia sovjetike dhe komuniste, për t'i dhënë ngjyrë qytetit, ka qenë një eksperiencë fantastike. Sot për ringjallim atë përvojë, shumë prej fasadave me artistë shqiptar, me artistë huaj, italian kryesisht, por dhe nga 14 vende të tjera, i ka dhënë qytetit më shumë shije dhe minimalisht do të ketë më pak ndotje estetike. Kryebashkiaku veçoi se kjo nismë do të kthehet në një traditë të re për kryeqytetin, që Tirana të ruaj reputacionin e qytetit të ngjyrave si një kartolinë fantastike e Shqipërisë europiane. Mural Fest Tirana 2018 lindi si fryti i bashkëpunimit mes Bashkisë së Tiranës dhe laboratorit italian 167 B Street nga Lecce. Përmes këtij projekti, bashkia synon të promovojë artin mural në hapësira të ndryshme publike, ku fasadat e ndryshme të qytetit shërbejnë si galeri për artistët. Robert Pikler, një nga të huajt që punojnë në Shqipërinë post-komunistë, është kujdesur në atë kohë të fotografojë çdo gjë nga periudha e atërshme. Ai tashmë kur është kthyer në Shqipëri ka gjetur një situatë tjetër, por kujton Shqipërinë e viteve 90, e cila sipas tij përkundër varfërisë dhe vështirësive kishte kryefjalë mikpritjen. Me një aparat Nikon në dorë, Robert Pikler udhtoi nëpër Shqipërinë e viteve 90, duke dokumentuar momente të jetës së përditshme të shqiptarëve. Ai rikthehet 20 vite më pas për të gjetur një Shqipëri krejt ndryshe nga ajo e viteve 90, por me një arkiv të pasur momentesh të veçanta që risjellin në vëmendje jetën e shqiptarëve në vitet e para të post-komunizmit. Ai rrëfen mbresat e tij gjatë udhëtimeve që ka bërë nga Dugagjini në Kurvelesh. Shqipëria ka ndryshuar në shumë aspekte. Sepse kushtet që kanë qenë në vitet 90 ishin shumë të veçantë edhe për mua si një huaj, sepse unë edhe nga një shtet perindimor në një shtet që ka qenë të izoluar për 50 vjet, që ka qenë në një krizë ekonomike fatal. Dhe unë fillova me punën këtu në disa fshatëra të Shqipërisë të Veriut. Por në përgjithësi mikpritja ka qenë një çështje që nuk e kuptova në fillim, sepse ishte shumë nga zemra. Ekspozita lëvizëse e historianit, antropologut dhe fotografit Pikler e titulluar Kthim në kohë, Shqipëria e viteve 90, përveç ekspozimit në shtëpinë Kadare, ka ardhur për publikun gjirokastrit në një formë të veçantë. Autobus të linjave urbane janë veshur me fotografitë e autorit, duke sjellë në çdo rrugë të qytetit një copës Shqipëri të viteve 90. Klientët që besojnë që pajisjet e tyre elektrike t'i blejnë në Neptun do të shpërblehen. Për të festuar 25 vjetorin e hapjes më 2 korrik, Neptun do të bëjë ulje drastike në shumë produkte speciale, të cilat do të ofrohen me çmimet më të mira në treg. Nëse këtë verë keni vendosur t'i dhuroni shtëpisë apo vetes tuaj një pajisje elektrike, zgjedhjen duhet ta bëni patjetër në Neptun.
2 korriku do t'jetë dita më e nxehtë e uljeve në Neptun, ku produkte të ndryshme do të kenë ulje deri në 50%. Neptun feston 25 vjetorin e tij dhe në këtë vit jubilar, rrethi më i madh i shitjes së produkteve elektronike Neptun do të vazhdojë të surprizojë klientët gjatë gjithë vitit me oferta unike nga markat lider, për të cilat është partner zyrtar si Beko, LG, Samsung, Sony, Tefal, Apple e të tjerë. Më 2 korrik në të gjitha pikat e shitjeve Neptun do t'i shpërblej klientët për besimin që kanë treguar ndaj tij, duke bërë ulje drastike për një ditë për produkte speciale, të cilat do të ofrohen me çmimet më të mira në treg. Prezantuesja e shitjeve Albina Gjoka tregon se ofertat e nxehta të 2 korrikut prekin disa produkte. Në sezonin e verës, sugjerojmë frigoriferin Beko me 5 vite garanci, me sistem ftoje me ajër, 42% ulje vetëm në datën 2 korrik. Në sektorin e televizorëve, velxojmë televizorin LG 49 inch Smart TV vetëm për një ditë 59.990 lekë. Edhe kondicioneri Fuego 12.000 BTU inverter vetëm 34.990 lekë. Oferta kemi edhe të elektroshtëpiakët e vogla, për shembull, të tharse kemi me 50% skonto. Përveç këtyre, në të gjithë sektorin e pajisjeve të mëdha elektroshtëpiake, ofrohet skema kombinodhe kurse, në mënyrë që konsumatori të ketë zgjedhje të palimituar, duke kombinuar modelet dhe markat, sipas preferencës me ulje deri në 20%. Me hapjen e fundit në qytetin e Laçit, Neptun numëron 26 dyqane të shpërndara kudo, duke mundësuar kështu plotësimin e nevojave për qytetarët në çdo zonë të vendit. Neptun është pjesë e grupit Balfin, grupit më të madh të investimeve në Evropën juglindore, i cili në qendër të tij vendos gjithmonë konsumatorin.